Kuvendi i Republikës së Maqedonisë sot në kuadër të seancës së 105-së dy ditë me radhë debaton për propozimin për ngritje të procedurës për konfirmimin e përgjithësisë së presidentit të Republikës së Maqedonisë Gjorgj Ivanov, të parashtruar nga deputetët e opozitës. Deputetët nga pushteti e përsëritën qëndrimin se presidenti Ivanov me dhënien e abolimit nuk i ka shkelur kushtetutën dhe ligjit të shtetit. Ka besim më të madh nga qytetarët dhe se mendojnë se opozita është motivuar politikisht për sulm të drejt për drejt të institucionit, presidenti Republikës të Maqedonisë. Presidenti Ivanov është kandidati i vetëm i cili e ka fituar mandatin për herë të dytë. Legitimitetin të cilin e je populli e tregojnë numrat, tha Momqilo Avramovski nga Vëmëro dhe, dhe Pomeneja, dhe shtoj se si Ivanov në zjedjet ka fituar tre herë më shumë vota nga të gjitha tre parti të opozites të cilët kërkojnë për gjithësi nga i. Deputetet të opozitës gjithë debatit kërkuan për gjithësi ligjore dhe politike të Ivanovit për procedurat e ti. Ata mendojnë së është e paliqë me abolimit për personat të cilët të nuk janë të akuzuar, por janë vetëm të dishuar. Pyëtën kur presidenti ka pasur të drejtë, kur e ka dhënë ose kur e ka tërhequr abëlimin.